Ajo kush, e ka hongër dreqi. Gabim e ke për të të. Jo, për njeri më shumë po me fola si fjalë. Po është edhe ai që është të marrë, po unë më. Të një kush, unë es. Zënë të nxjerrja ka pa, po nuk kushë. Më thonë. Tap tap. A kona i loa në kushën, nëjse. Nuk e ndoni. Po kam gjujt një vend sot, jam në fik, fik. Jo mos jam vlen me gjujt po thjesht e shoh, por e kam fik, e kam si zero, s'kam asnjë aeroplan me lujt me dënime. Bëto? Prit, ke me fut, ke me fut, tu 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 tu. Sa kur një të hajrë? Po mos e merr më gjanat për zemër se më fiksove në TikTok, po vlla, kush të referohet ty, si të shohën ty, e sa ka të jo vlla, je po ky burri në moshë, ajo femna e shoh këtë burrin, e u e shoh e kanë biznes, ala se ke kuptuar se se ma e ke trunin o burr. Unë se kam biznes. Jo, nuk e kuptu, e je vetë i treti ti. Ndaj. Tani, unë, këta dy tjerë shohen me një një tjetrin, o shok, mos vinë keq për asnjërin se këta e kanë biznesin të thonë, e kanë tash sa vjet tu shoh me një një tjetrin. Kush nuk u shoh aja me ta, pa po fa fjali thojke. Po kur doli këta me ra me senin krya saj, pjerrin ta ose po i stane i belmet kartu, ala se kuptoj. O shok, po, nuk kujto të thash hera, po që po hina i burri me hesapin live, kot me të pyet. Kur se kum po. Ka hi 100 herë. Sa herë parë, sabi ta prezentoj edhe me këtë numër kamen para se me hi. Dhe më thonë, në që zonë djalë me sede që preket nuk ishin më me sabin ai, në momentin që e ka trajtu i herë sabi është. Dhe më, ajo që më të desh me thonë, vlla, është që përderisa këta e kanë këtë sport, e kanë biznes, e kanë shohen, lihen, pihen, pupen, dashurohen, shkatrohen, shahen edhe herë, po edhe e kanë ta 7 vjet i shtu, po se, i shtu kanë, për sa. Shtin me kush, shtin me kushte do t'i shoh një herë. Jam të desh me thonë, o shok, ti mos i ven vete stres se për Zotën e madh është, e kanë biznes. A ke po ka herë si i në shohin një lanë, shohin një me tjetrin e kanë. Se nuk e kanë problem ose se janë të 6 vjet tu shoh. Njëjti Pasha zotin, asaj, asabi son ma ndryshon mu menjen. Po jo, më, jo më përzitin atë argument. Nuk Po e ka përmen kemin tem, o kush, o merr keq, njeri më shumë. Unë nuk e njoh ato. Okej. E kuptoj që të thonë, dhe. Po më thojnë dhe qika, po të kanë gjë bisedën të shoh. Kanë që kanë gjuti të shoh. 5 euro. E, ua. Tap, tap. Jo, shonë se la ka herë po bëhet me njëra, e, po, zot ka herë rrallë, kur. Në WhatsApp me kushin, me ty. Jo, dhe ndajmë ke shonë, ka i herë, amo, një luan, thot, ke vesh shaj, thot njona. A të gjuje. Po ke po shajmë, se po, A? ke po shajmë. Ty jo kush e penoli llofin, po thirri me njerë në WhatsApp. Jo, kjo thot me shonë live. Po mirë në live, live po shoj. E ke po shajmë. Po vetin, ko ta shoj, e shoj vetin. Ja, për zotën, në me kusha as me në dhanë 1 milion euro, e luan. Çdo është e kush, kon ta shojsh vetin e ke shoh. E po, për zotën e madh, po. E kështu që s'po shoj heq. Ruaj thuj lanin, gjujën ai kun ku shon ai kush. Ja, pa ishte të bënaj gore, e thë zhumë një se shajmë. E njojnë. Ke me fut të heke për zotën nuk e di se. Ajo më largoj kur hap gojën. Edhe pse s'është këtë të. E di se në të mëndë. O, Dea, kush a kjo Adea? Ma he me A femër? A ja, femër. Jem të fut timin e ditës. Dhe. What? O, ra, në djall, ku je? I lutem Zotit. Aron. Timi diti. Oh, ku je se? Kush je? Mirë, që të bo? Mirë për zotin. A jeni lodhë, a jeni mërzit, për që qyrë si dole ose? Që bafsh. Na është ky çuni e burr para se me i në burg, ky na ka pas ngrit trunin në burg, na ka pas shatë, na gatro me tjerë. Pra, dijen serbu, po, e ka thënë troç, pra, dijen, pra, kom bon që meni. Vazhdo e. Jo, nuk fol dot, nuk tregoj histori unë, valla, prit bëj muhabet. E tregoj më se kena kohë prap. Shoj, sh, na shoj këtë ditë i pej Anglijës, na moj pistolet, Gjatë, gjatë, moj pistolet në Itali. Po, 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 ju vras, ju pres. Sela. Po pra, na, na pe frikës moj pistolet në Itali. O Sela. Dhe qik shokun ta ato, sa. E bëj shakallat, nga smoj pa. Mi, mi, okej, gacmo ti sa duhet, po i gjë janë aty, okej, keq kuptime këto, po nuk e shaj timi diti kollaj tjetrin nga familja e na diçka, a kupto? Unë shaj e kam person, tu, po, me shajt e kom i qik kështu si zorro, Sela, kupto timin? Me të drejt. Jo, ma mira mos me shau. Sot mo në ronë mos më shau. S'bëhet fjalë, është, po kur vja hapi derën se ç'do të bëj. E, Shau, më do me morë drejt. Tash prap në burgun, isha në burg edhe unë ose tani kam dalë. Unë e pej burgit, prap në burg jam. Ja. Vetëm këtu s'më hapë dera kurrë. Unë s'e ne hapi. Sa t'jam hapshin derën të burgut. Po ne marr, Aroni, i ka ditë o vlla se marroj bateria më në shtëpi e burr. Si ka kështu, sa desha me thon Aroni 100 kam puf e nxorri atë të zezën këtu.